Pues tú, hijo más. O zot, faleminderit shumë që më ke gëzu, ta kthesha për të mirë. Ta kthesha, unë s'u ta kthej kur, po. Po duhet më thonë, po të premtoj që kam qenë një burrë shumë i mirë, do më respektu nusën, edhe kam respektu krejt komplet. Faleminderit shumë. Nëntor, nëntor, puthe nusën shlirë. Hej, hej, çfarë? A të çeki për mua? Jo, po që, po ti po më pëlqen shumë, veç thash, të kombinohem bashkë. Oh, shumë ide e mirë. Shumë më pëlqen. Shumë e mirë. Veç aty shkam, a do një pyetje apo do më ta bëj? Mos po dërmë me lipin Instagrami. Jo, më që Instagramin, ja që po folim shlir, a ka nesër me hongra ty sonte se ta ditën kur gjon gojë, kom shti grepjo me Instagramin që po tani më?